Kryeministri I Kosovës Isa Mustafa paralajmëroi të hënën largimin nga qeveria të ministrit për komunitete dhe kthim Aleksandr Jablanovic. Largimi I tij është kërkuar në disa javë në protesta që u mbajtën në shumë qytete të Kosovës dhe që kulmuan me protestat e javës së shkuar në Prishtinë që u përfshin nga dhuna. Ministri serb nxiti reagime me një deklaratë fyese nda një grupi protestuesish që penguan vizitën e pelegrinëve serb në kishën ortodokse në Gjakov. Nga Prishtina njofton, korespondenti ynë Besim Abazi. Kryeministri I Kosovës Isa Mustafa paralajmëroi largimin nga qeveria të ministrit për kthim dhe komunitet Aleksandr Jablanovic, I cili nxiti reagime duke quajtur egërësira protestuesit në Gjakov që nuk lejuan një vizitë të pelegrinëve serb në kishën ortodokse të atij qyteti me 6 janar. Deklarata e tij që në protesta në disa qytete të Kosovës, të cilat kulmuan me protestat e javës së kaluar në Prishtinë që lanë pas vetes 10 të lënduar dhe shumë dëme materiale. Ndonëse ministri serb kërkoi fali për deklaratën e tij, opozita dhe organizatat që mbështeten protesta thanë se ajo nuk mjafton. Kryeministri Mustafa gjatë një vizite në komunën e Rahovecit në Kosovën përëndimore tha se qëndrimi me temi ministrit Jablanovic nuk do t'i bënd të mirë asa t'i vetë dhe asë mardhënive në ndërmjet komuniteteve me që deklaratet t'i kanë fyrë qytetarët të Kosovës dhe kanë zitur shumë reagime. Më herët gjatë ditës, kryesia e parlamentit të Kosovës vendosi të thraste ente në interpelans kryeministrin Mustafa për çështjen e ministrit të tij. Opozita ka paralajmëruar për të mërkurën në mesditë protestë të re në Prishtinë, mbajtja së cilës do të mund të shmangë me përmbushjen e kërkesave të shtruara në protesta ku përfshihet edhe sqarimi I fatit të kompleksit të minirave Trepça. Visari I Mirin nga Levizia vetë vendosja tha se kërkesa për shkarkimin e ministrit serb është kërkesë që posti I kryeministrit të jetë post sovran. Kërkesa e parë e protestës në fakt kërkon nga kryeministri I Kosovës që ai vërtet të bëhet kryeministër I vendit, pra që ta sovranizojë postin e kryeministrit, duke e pasur mundësinë, vullnetin dhe guximin ta shkarkojë një prej ministrave të qeverisë së Republikës së Vendit. Mirëpo deri tash Isa Mustafa e ka dëshmuar që ai nuk e ka ndërmend që të sillet si kryeministër sovran dhe në fakt po ja lejon Jablanovićit dhe ministrave të tjerë të listës serbe që të sillen sikur ata janë vendimmarrësit këtu, të vetëm dhe jo sikur ata do duhet të ishin vartësit pra e kryeministrit në qeverinë e Republikës së Kosovës. Përfaqësuesi I lidhjes demokratike të Kosovës Ismet Beqiri tha se në Kosovë ka shumë arsye për të protestuar, por asnjë arsye që të përdoret dhuna, e cilësoi fyese deklaratën e ministrit serb, por zgjidhjen tha I duhet kërkuar në institucione. Ka 1001 arsye dhe më shumë se kaq të protestohet, gjendja e rëndë vend ekonomike, papunësi e madhe, mungesa e sundimit të ligjit, krimi I organizuar, korrupsion, gjitha këto janë. Por është iluzore dhe është e padrejtë dhe jo korrekte që të kërkohet nga një qeveri që I ka 40 ditë ose 45 ditë që të bën ndryshime për problemet shumë vjeçare që janë akumuluar në vendin tonë. Kjo është edhe padrejtë edhe e pasinqertë. Sidoqoftë, kryeministri Isa Mustafa nuk dha ndonjë afat se kur mund të ndodhin ato që ai quajti ndryshime në qeveri dhe nëse kjo do ndodh para protestës së paralajmëruar për të mërkurën. Deri tash ai ishte vënë në trysin nga reagimet në njërën anë dhe nga droja se veprime ndaj ministrit Jablanovic mund të nxisin reagimin e subjektit më të madh politik të serbëve të Kosovës, që është pjesë e koalicionit të qeverisës. Largimi I mundshëm I tij do të vinte në pozitë vështirë qeverinë, me që një pjesë e ligjeve të rëndësishme që pritet miratohen në muajt në vazhdim, kërkojnë postierash edhe 2/3 e votave të pakicave kombëtare. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.